Sot për ju do gatuj një kulaç shumë të mirë që e hani në të gjitha stinët e vitit. Dhe është shumë e mirë për ne që ndonjëherë përtojmë të blejmë në një bukë në mëngjes, si mite, atostera, dhe kjo është një recetë kaq e thjeshtë, kaq e mirë dhe e mrekullueshme për të hëngur një mëngjes o një darkë si të dëshironi ju. Unë këtu kam marrë gjysmë kilogrami miell të gjithë familjet e kanë një qese në shtëpi dhe duhet ta mbajnë të gjitha mvisat dhe të reja dhe të vjetrat, se s'na gjen gjë si dihet njeriu, harron as muret, nuk blen dot bukë. Dhe këtë miellim që kam këtu, nuk gjelle me kryp. Këtu kam marrë një luk gjelle me fryrës brumi. Jo me sodë, fryrës brumi gjinden kudo në dyqanet që mbajnë erza. Është 100.000 herë më e mirë se soda, se nuk është aq shumë helmuse, se soda megjithmonë mund të ishte shumë e mirë për kohën, po tashti kanë dalë gjëra akoma më të avancume dhe kjo i jep shumë shije kulaçit dhe nuk e bën të rëndë. Këto tashi të gjitha i përzim bashkë. Krypën edhe fryrësin e brumit, i përzim të gjitha në këtë gjysmën e kiles miellit. Unë atë mielin mund të keni mbas dëshirës, mund të veni dhe më pak, 300 gram a 200 gram, sa të jeni, të të bën një kulaç të vogël ose më të madh. Unë nuk i hedh vezë, me thënë të drejtën, kush të det, të dëshiroj le t'i hedhi dhe vezë, po mendoj dhe për njerëzit që çfarë ndodhet në familje. Edhe unë atë punë po bëj. Se një soj del nuk ka ndonjë diferencë të madhe për të bërë shumë shpenzime. Tashi i udh këtu kam edhe 4 lukë gjelle me vaj ullini ose me vaj gjelle, si të doni. 4 lukë kam atu. Të do e ruj për tavën, me ly tavën. Këtu kam marrë 250 gram qumësh. Një gotë. I përzi bashkë. Edhe 2 lukë gjelle me kos. Po e patët mirë, po se patët shtoni dozën e qumshit, dhe në qoftë se nuk e keni qumshin tamam, vazhdoni me ujë, ja ku e kam nxjerrë dhe unë ujin, po du me e bë si e bëj unë gjithmonë për veten time. Nëse keni qumësh, vazhdoni me ujë ose me kos. Po me që më ndodhen të dyja, po e bëj si që bëj unë. Këtu kam marrë edhe një lukë me sheqer. Gjithmonë kulaçit i hedh edhe kryp edhe sheqer. Si buka, se vjen më i shishëm dhe ka një farë ëmbëlsie, brumi duke u përzi me thartën, me të kryptën, edhe me tondën bëhet akoma më i shishëm dhe e përzi si brumi i petllave. Jo aq të trash. Kjo është një përzierje shumë e lehtë, edhe është më e hollë, tamam si brumi i petllave vjen. Edhe e mbaj kështu unë, s'kam që të bëj. Edhe e bëj kështu. Ose mund ta mbani dhe kështu, si dikur që bëni nona tona petllave. Ja, kaq ishte. E përzin avash, nga lart poshtë, si pun keku. Tashti dhe kam hap dhe sobën unë 5 minuta, kam hap me 200 gradë, e kam lënë lart e poshtë. Gjithmonë brumrat duan një temperaturë mesatare, jo të lartë se përcëllohen dhe ngelen brum mrena. Kaq, tashti marr tavën edhe e shtroj. Tani mërë vojnë që më mbeti edhe lyj pak tavën. Kjo tava do lyj pak me ynyrë të plotë. A kështu. Në ta lyni me dorë, s'keni këto mjetet e mia, s'prish punë fare. Dora është gjithçka te kam visa, gjithçka gatuhet me dorë. Kështu që mos e vrisni mendjen për këtë punë. Mjaftoj që të dalin një gjë që të mbeteni të kënaqur, pa shpenzime, edhe t'ju hanë dhe fëmijët.
Ja, kjo që e lyerje. Vetëm lyerjen po them duhet ta bëni të mirë që mos njisi poshtë. Tani mor dhe e zbraz këtu komplet brumin. Tani e zbraza brumin aty, mor një luk me qumësh, ja, edhe e shtyp me dorën time masën e brumit, ja, në këtë mënyrë. Është shumë e thjeshtë, se brumi është tamam si brumi petlave, që bonim dikur, një trash pak se keku. Kjo ishte e gjitha. Qumshi hidhet për arsye që kulaçi të rri i butë, korja, me zëvendësu dhe vezën, me qumshi. Tash është shumë në rregull. Tani e mor me i piru e të shpoj gjithmonë. To të shpohen për të liru ajrin, që të piqet më mirë dhe në thellësi, kulaçi. Ja, kjo ishte e gjitha. Tash e kam gati për ta fut në furrë. E fus me 200 gradë. Gjithmonë brumna futen me 200 gradë e shumta, se ato mbeten të papjek me mrena. Edhe unë në 200 gradë lart e poshtë do ta vej. Ja dhe kulaçi e nxorra në furrë, është pjek shumë mirë. Është shumë i kullum. Po e lej faktikisht qerekore, pak t'i bjerë ajo nxehtësia, që ta pres edhe gati për servirje.